Nuk ka ngel hatri për diçka tjetër, s'është punë grua. Një artista më. Me ka? Përgjithësi. Me mu? Jo më jo në përgjithësi, nuk ka se. Për çfarë ka ngel hatri ty? Ka ngel hatri. valla. Për çfarë ka ngel Se hatri? kanë cenu privatësinë teme pa pas nevojë. Kush të ka cenu ty privatësinë? Unë ta kom cenu. Jo ti, jo, po në përgjithësi. Edhe mu më ka ngel hatri shumë me ty, ndesh ta dish. Ma ka Po, arsye. po ta tregoj. Se nëse ka qenë momenti unë eskaloj, atë natë këtu, Edhe o unë kom për ty. eskalova. Për ty jo me eskalua, a më kupton? Për ty e kom bo, jo për vete, se për vete Edhe unë kisha mund t'ja eskalova. nxi jetën që ashtu. Unë se kisha lënë Po kamerën ajo një aq për e ndyrë është, edhe aq e Jo, jo, poshtër prit se është. s'ka marru historia. O, ti vazhdo, vazhdo, vazhdo. Mu, vetëm unë nëse kom eskalu edhe sot dhe marr fjalë më të këqije për dhunë, se unë dostin e du deri në vdekje. Si jom si ti. Edhe unë, Unë e pse du s'jam deri në kështu? vdekje, e du deri në vdekje. Nuk vi ato gjeste ti bëj e të folit gjithçka për Ne për ty. lim si na çu fare nga krevati deri në momentin që Ti ka. eskalove ti. Unë nëse kom ksy, kom ksy, kom ksy, kom ksy, mos bësh ti një gabim, edhe pse e di se si e ke situatën, vetëm se s'ma mbate zemra, që mos bësh ti një gabim, e di se edhe kjo është provokativ, kom ksy une, se e pash se ajo ipte hala ma shumë benzin ty, që të eskalojsh.